Zonja dhe zotri, mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur. Jemi në qershor, në muajin e qlirimit. Kosova feston 25 vjet liri dhe sonte kemi fest madhe dhe shumë gëzime. Pafundësisht mirënjohës dhe falendërues për të gjithë ata që kontribuan që ne të vim sot në këtë ditë. E nderuara Presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani Sadriu, i nderuar Kryetari i Parlamentit të Kosovës, zotri Glauko Njufca, i nderuar Kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti, Presidenti Vladimir Sejdiu, Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Zoti Malaj, zonja dhe zotri, të nderuar të pranishëm. Përfaqësues të institucioneve të Kosovës, të gjithë ju që keni ardhur, artist, mysafir dhe ju shikues që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të Radio Televizionit Publik të Kosovës, edhe një herë mirëmbrëma dhe gëzuar dita e qlirimit, faktikisht qershori, jo vetëm muaji i qershive, por muaji i qlirimit të Kosovës. Sonte jemi këtu për të shënuar 50 vjetorin e karrierës së ndritur të këngëtares sonë të dashur Shkurte Fejza. Ky koncert jubilar i Shkurte Fejzës kam përshtypjen se i rri bukur qlirimit të Kosovës, sepse përmes këngëve të saj ne do të shohim ku ishim dhe si erdhëm deri këtu. Dhe ka qenë një rrugë gjatë me plot e përplot sakrifica. Sonte në fakt do të prekim hartën e plotat dheut, sepse kënga e Shkurte Fejzës nuk njeh kufi. Pra, ne sonte festojmë me dashuri për dhuratën e çmuar Shkurte Fejza që Zoti i dha këtij vendi, e ajo na dha zërin dhe shpirtin e saj për gjatë gjithë jetës vet. Ju e dini, thuhet se çdo kohë ka heronjë të vet, por Shkurta ishte, pajtoheni gjithë, heroinë në çdo kohë. Për 50 vjet karrierë, Shkurte Fejza këndoi 25 vjet në robri e 25 vjet të tjera në liri. Edhe kur këndoi në robri, ajo ishte e lirë, sepse duket se duke i kënduar liris, Shkurte Fejza e ndjeu më herët atë, si thuash u bë lajmëtar e liris. Dhe kur e mendon, janë 50 vjet karrierë. Sa ka qenë lehtë ose vështirë këtë, veç njëri në këtë salë mund të di dhe unë e di kush është. Hajrushi. Muzikë nuk janë notat, por heshtja me styre, thoshte Mozarti. E heshtja e Shkurtës, ju e dini, ishte zhurmshme, ishte britëm. Ajo ishte thirrje, ishte kushtrim. Prandaj, ajo zgjedh vargjet e të madhit Noli për këngën e saj Mbahu nën mos ke frikë se ke djem në Amerikë. Dhe në fakt kjo ishte një parashikim, ishte profeci për aleancat, për miqësitë që Kosova ndërtoi pastaj me shtetet e Perëndimit. Të nderuar miq, Shkurte Fejza për 50 vjet karrierë muzikore të ndritur numëron 45 albume, mbi 500 këngë, 400 prej cilave janë origjinale. Mira koncerte, turne, festivale, shumë çmime e vlerësime. Një 2-3 detaje të rëndësishme. Në 2013, presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani i jep titullin Mjeshtër i Madh. Ndërsa një vit më vonë, presidentja e Kosovës Ativeta Jajaga e dekoron me medaljen prezidenciale të meritave. Shkurte Fejza është po ashtu qytetare nderje shumë qyteteve të Kosovës dhe të Shqipërisë. Pra, për hirë të vërtetës ne ishim me Shkurtën për 50 vjet, sepse ajo këndoi për ne,
krejt jetën e saj dhe do vazhdoj të këndoj sepse kam përshtypjen që është vetëm në gjysmën e rrugës. Prandaj ne e pagzuam mbretresha jonë me kunor, prandaj e pagzuam zëri i kombit tonë. Faleminderit Shkurt e Fejza, ikona dhe simboli ynë. Është koha për të falenderuar gjithë ata që e bën të mundur realizimin dhe organizimin e këtij koncerti jubilar të këngëtares Shkurt e Fejza dhe janë Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit e Republikës së Kosovës. Faleminderit për mbështetjen e madhe që i keni dhënë koncertit. Radio Televizionin Publik të Kosovës me mbikëqyrësin artistik Ilir Shaqiri. Ansamblin kombëtar të këngëve dhe valleve Shota, përgatitur nga Ylber Aslanaj. Orkestra Rëviale e Prishtinës në ndrejtimin e maestro Valton Beqirit, i cili njerit është edhe dirigenti i koncertit. Edhe njerë shumë falemderit, ju premtoj dhe ju siguroj për atë sa e kam emrin Alket, që do të kemi një mbrëmje të mrekullueshme sonte. Por për para kësaj, do doja që tëftoja për para jush, Kryeministrin e Republikës e Kosovës, Zotri Albin Kurti. E nderuara Presidente Vjosa, Krye Parlamentar Glauk, Zëvendës Krye Ministre Donika, President Fatmir, të nderuar Ministra, Deputet, Zëvendës Ministra, Drejtues e Përfaqësues të institucioneve, Kryetar të Komunave, të nderuar Ambasadore Përfaqësues të Shteteve Mike, i nderuari kompozitor i Gjamadonit Via Via Zef Qoba, të dashur pjesëmarrës nga Kosova, Shqipëria, trevat e tjera shqiptare nga Mërgata, të nderuara zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, është vështirë ta marrësh fjalën para këngës dhe është dyfish vështirë përballë kremtës së 50 vjetorit të zonjës që mori fjalën për qëndresën dhe sakrificën e popullit shqiptar. Andaj, unë i kërkoj falje zonjës Fejza që po e marë fjallën fare shkurtimisht për t'ju falendruar asaj nga zemra ime dhe nga zemra e madhe e popullit Kosovës. Me juve Shkurte, mbar Kosova e mori harkun e përbashkimit me notat e muzikës. Ky gjysmë shekulli i këngës suaj Shkurte është plot një shekull i gjatë i poplit tonë. Në ditët e errta të trobris, neve këtu dhe motrat e vëllezrit tonë të mërguar, na i keni frymzuar e ngushëlluar, na keni dhënë shpresë e forcë që zemra kurt mos harrojë dashnin për Kosovën dhe kombin. Andaj, do të marrim qarkun edhe sonte, si nga hera me këngët tuaja, qarkun e dashurisë për bashkët për tokën tonë, qarkun e dashurisë sonte për jetëshme, për jetën e lirë, të dashurisë pavdekshme, të secilës e të secilit që lindi, deshi, punoj e luftoj, ra e jeton për Kosovën. Jemi mirë njohës për dhuratën e këngësuaj që na bashkon sot e gjithnjë e përgjithmonë. E tash, leta festojmë sonte këtë përvjetor që përkon me 25 vjetorin e qlirimit Kosovës. Për 50 vite të tjera jetë të mbushura me muzikë për ju, dhe për një përjetësi në liri për Kosovën dhe Shqiptarët. Gëzuar! Faleminderit, Kryeministër. Më pak e dëshirueshmja jam sonte, kështu që koha për të ndjekur programin. Ju siguroj që keni për të ndjekur një program madhështor. Shijojeni.
Trenar
Kosova vjen e këtë nëntor nga kruja i erdhi si kur një shenjë tor. Kuri i Shqipnis dhe pejli i Zotit, mreti kësaj toke, zogu i kastriotit. Të veu
mbahu pra o nën e Kosovë, nuk do t'jesh ma kur regjor. Në Gjeneve, Amerikë, ligjëroj me s'kemi fri. Do t'atu në bim gjithë vatan, se s'është vatan. Shumë falemi për libidin shumë.
fjala ime është plumbi pushkës se mja kanë prek telin e lahutës o kam dash tankën o me mantal se kanë kujtu se s'ka mu shtar o ne të flet bota për ndo statuse se pa du vak s'ka me u banuse o kam me u ba në tokën ti me zoj o s'ka me i than vetës të soj o pushka ime nuk shetë trimeni se pa maletja shumë për liri o i ruim deri në skenë të dhe veut o kam me u shduk nga faqja e për do statuse, se pa du va, shka me u banuse, o ka me u ban, token ti me zohoj, o s'ka me u than, vetës kosohoj. O në të këtë bota, për do opcione, vesh mos të prek, krena shqiponje, se s'ju besoj, kur të pa besve, që m'kanë soptu, për kongresë o pushka ime nuk shetë trimeni se ka maletja shumë për liri o i ruim deri në skenë të dhe veut o ka me u shduk nga faqja e veut o pushka ime nuk shetë trimeni se ka maletja shumë për liri o i sota thrash zërin më autentik të malësis madhe artistin ton Nikolnik Prelaj me të cilin do të këndoj këngën Ah Moj Motër. Faleminderit. Shkurte, nëse ndokush ndonjë herë shkruan do një fjali për mua, do e thonë edhe këtë. Ishte bashkohas i shkurt e fezës. Edhe një dhaftë të vogël. Zoti kryeministër, edhe pse jam gatuzi i Malizi, jeni edhe kryeministri im. Ju lutem shumë, një duart rokitje për legendën e gjallë shkurt e feza. Thank you.
sa malë kam orla, si ka kush dy jetë, u thava me të patë, tash sa vjetë. Këngët e saj shkurta ka emocionuar dhe emocionet tona i ka se është i ka dërguar aty ku ka pas qef, ku ka dashur vetë ajo. Por ne sonte do ta dërgojmë shkurtën atje ku thjesht duam ne për qefin ton. Kanë ardhur shumë letra, SMS, emaile për të përshëndetur shkurtë Fejzën. Të gjithat në shkruara me emrin shkurtë. Në fillim ne menduam se mos është ndonjë gabim apo Zoti Ajrushi po don me ja bo pak ma interesant mbrëmjen. Por, kur shikuam më në detaje, pam edhe nga një shkronjë mbi emër, si shkurte G, shkurte B, shkurte K, dhe kur lexuam deri në fund tekstin, njëra nga ato letra, e kuptuam pse. Ja, njëra nga ato letra, ku thuhet. Shkurte e dashur, prindrit po pagzuan me emrin tuaj për dashurin që kishin për ty. Këtë dashuri e kam edhe unë. Kur u rrita, i vendosa kusht vetës që burrim të kishte emrin Hajrush. Shkurte të duam, për gjitha ato emocionet bukra që na ke dhuruar. Dhe shumë vajza janë pagzuar me emrin shkurte Fejzës, disa nga ato janë pranishme në sallë, dua që t'i përshëndes kudo që janë shkurte G, M, F, T, L, K, të gjitha. Pa diskutim sepse e dim që ka këtë origjinë emri. Shumë po na ndjekin edhe përmes ekranit Radio Televizionit të Kosovës. Hej shkurta për qafive. Kam për të përcjell tani në ekran disa nga fotografitë dhe kjo është një pjesë interesante, do doja vëmendjen e plot tuajën, sepse kur zonja Fejza udhtoi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata i thanë "Yes, she can." Kanë për shkurtën. Do në thënë që e mirë pritën, u solidarizuan me të, i falën zemrën, emocionet, dhe organizuan në Bronx, ditën e shkurtë e Fejzës,
pikrisht më datën 17 shkur të vitit 2016. Foto nga shkollat në Shqipëri ku këndohen këngët e shkurt e Fejzës. Dua tani në ekran. Ja, shihni. Çfarë mrekullie. Një qunë nga Shqipëria, sa po e kishtë dëgjuar këngën Oj Kosovo i nëna ime, nga shkurt e Fejza, e kishtë pytë mamin e vetë, mami, a është Shqipëria, a Kosova, nëna ime, nëna ime, ose mami im. Edhe mami me gjithë elegancën e vetë i thotë dëgjo birë. E ke dëgjuar këngën Gjamadani via via, ku thotë është Kosova dhe është Shqipëria, dhe gjaloshi ja këthen, po, mami. E po, ja, biri, edhe Kosova, edhe Shqipëria, jemi një. Kam një tjetër foto që dua ta komentoj tani dhe që mua më kënaqet shpirti kur e shoh. Më kënaqet loçka e zemrës, pse? Foto nga kuvendi i Kosovës, kur Zoti Konjufca e të tjerët alamet debatesh aty, pika e vetë me rendit të ditës që i bashkon është pikrisht kur të Fejza. Kam dhe një foto tjetër që dua ta shohim bashkë dhe ta komentojmë. Shot Galica shkurt e Fejza. Imagjinoni si kur Azem Galica ishte gjallë dhe të shihte këtë fotografi. Kish me thanë, kjo është shota jem, është fisnikja jem. Dhe Zoti Hajrush, që zdip se pas kam krye fjalë sonte, kishte me thanë, baci Azem, kjo është shota jem. Por ndëgjomni se çfarë kishte me thënë Azem Galica, me gjithat madhështinë e tij prej burri, me bacin, krejt e din që kjo është shota jem. Krejt bota e din që kjo është shota jem. Halli është se emri albumit Qëndro, ku gruaja ishte në pytje, gruaja ishte në fokus, por në atë moment të dërgon Zoti shkurt e Fejzën nga vajtimi i gjaqeve dhe e ruan derin e burrave që po përlaheshin për një shot Galicë. Shota është e Kosovës e Shqipnisë, atë dhe u tonë të përbashkët. Po du me ndëgju shkurt e Fejzën në vetë variantin e saj original, se çka kishte me thonë. A je shota e Azemit, a je shota e Hajrushit, a je shota... Nuk po guxoj me thonë tjetër. A je shota e Shqiptarve? Shota është gjithve, është atë dheu tonë përbashkët, dhe unë jam e juaja dhe ju jeni të mitë që më keni përkrah për 50 vite. Faleminderit shumë. Kjo pra është shkurta jonë, shkurta e Kosovës, e Shqipërisë dhe të gjitha trojeve shqiptare, e shqiptarve kudo që janë. Të ftoj për pjesën tjetër të koncertit. Faleminderit. Të nderuara zonja dhe zotri, më lejoni t'ju falenderoj nga zemra që keni ardhur sot. Që 50 viteve karrierë t'i jepni kuptimin dhe t'i jepni madhështin. Faleminderit shumë, për 50 vite bashkë kemi vuajtur, bashkë kemi qarë dhe kemi qesh. Faleminderit që sot më mbështetni, faleminderit shumë, u jam thellësisht mirënjohëse. Unë nuk e kam shumë lehtë me ju përmbajt skenareve, prandaj do të shfrytëzoj nga zemra ta falenderoj presidentin e Kosovës e cila është sot këtu. Faleminderit. Faleminderit kryeministrin që e kemi këtu në mesin tonë. Faleminderit Altini. Faleminderit kryeparlamentarin. Faleminderit ish presidentin e Kosovës zoti Fatmir Sejdiun. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit ministra e deputet që keni ardhur sot. Edhe një arsye më shumë, një gëzim më i madh që të festojmë 25 vite liri. Faleminderit shumë gëzuar Kosovë. Unë ju falenderoj të gjithë miq, dashamir. Faleminderit
Ramush Haradinaj, pra sa për ju shoh, faleminderit shumë, faleminderit Memli, faleminderit ambasadorit, faleminderit Zefqoba, faleminderit gjithve që keni ardhur sot që bashkë t'i kujtojmë. Këngët tona të cilat kanë historinë brenda për vitet që kanë ikur, po që nesh dhe t'ja rojmë asë njëherë. Faleminderit shumë, dhe të vazhdojmë gëzuar Kosovë, faleminderit shumë, unë dhe të falenderoj në veçanti, Ministrin Hajrullah Çekaj, i cili, faleminderit shumë, Ministrë, që na e banë të mundur që ky event të realizohet. Faleminderit gjithve. Të kanë hije dasmat me flamur,
e kongën pentalon. Ma dashtu në ska Për këto ku gjeta shpirë të za Unë zemrën peng të ala Prej ka hera po na vjen një drit E pje në zemrën to Unë e dua shqiptarin si syt Sot e për gjithmon Shqiponia, në një anë lulëzon Kosova, në tjetërin anë lulëzon Shqipnia, në një zemër i kam të dyja. Janë vargje, faleminderit, janë vargje që do t'i këndoj, me tenorin ton Kastriot Tusha. Tenorin ton të mirë njohur Kastriot Tusha. Urimet më të mira e nderuar nga Shqipëria nan, ku ti kaq vite i ke kënduar me shpirt e me zemër atë dhe dashurisë. Dhe pafshim sa më gjatë në skenë. Faleminderit, faleminderit Kastriot. Korabit po prestit, si presyni
në këtë vend ka shtëpi kuar, sa shumë jetën e kanë flijuar, ja markan e kës për bashkim, qa ke lotë dha prezim, ja markan e kës për bashkim, qa ke lotë dha prezim. Kur ke zemrë në flamur, jo asja nuk në nërgur, do me të shkoso një kra. Kastriotusha, faleminderit Kastriot. Knaqësi, faleminderit, faleminderit. Van të van shoqni, vritesh për flamore, vritesh për liri, fentin në flamur, o nuk e keme kote, shqiponjen prej tia, nuk të ngresin i dote, he u brune brume liri, o ty mi e sa vje, vritesh për flamore, vritesh për këtë vend. Shoqni, vritesh për flamur, vritesh për liri. Thank you.
ka më mirë se në mesin e dy vajzave të mia. Faleminderit shumë. Gresa dhe Besiana. Gresa Behluli Ibrahimi, Besiana Behluli Sahiti. Thot zemra,
si arru me pëkini, di djallë prej dugaqini, qerti kur me rema, të dua thot zemra. Si arru me pëkini, di djallë prej dugaqini. Jetoj me dashnin tane, sa mera këtë ka. Kur më flete, më shikion, zemrën pesh ma qon. Të këti men jam rrinë qdo dit, o sa shumë të du. Paske qenë për mu Qerti kur me rema Të dua thot zemra Si arro me pëllinit Jarë prej duka qenit Qerti kur me rema Të dua thot zemra Si arro me pëllinit Jarë prej duka qenit Në garderobe, që di gjohun, një pushim të shkurtër, pak ujë me pi, sepse kam për t'ju thënë edhe diçka tjetër. Këto për mua, e vlerësoj. Faleminderit, faleminderit. Zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, shikues të dashur që po na ndiqni përmes ekranit të televizionit publik të Kosovës, për nder të 50 vjetorit të krimtarisë së shkurtë të Fejzës, Radio Televizioni Kosovës ka përgatitur edhe një dokumentar për të. Gazetarja, Saadete Krasniqi, gjerusi Besim Beqiri dhe montazheri Amelani Devegjiu, sonte na sjellin disa fragmente nga dokumentari që pasqyron rrugtimin artistik jetë gjatë të shkurtë Fejzës. Do ta ndjekim pak atë dhe më pas është bloku i tretë i këngëve. Dua që ta shihoni dhe duart rokitje dua të shtjen kulmore për këtë pjesë. Është një individualitet artistik dhe individualitetet janë të papërsëritshme. Janë krejt originale. Që mi bazën një traditë shumë pasur sjell një fenomen të ri. Është një gjuhë që flasim tonë. Shkurtë Fejza ka hyrë në memorien e kombit. Shkurtë Fejza ka bërë epokë. Shkurtë Fejza ka bërë atë, ka bërë Shqipëri. Ka dhe dashurin, popullin, lirin, dhe bukurin e ka dasht me gjithë zemë. Dhe më thoni, gudzimtare e vedishme që ja ka siguru veti pavdekësin. Dhe të shkon një periull ka që gjatë dhe më truptoj bashkë me këngën. Kjo s'kejnë mitet e veçan dhe me thënë të drejten kam emocion. Gjoja vetë me që të preokupon dhe kër i shek të karika bosh, përmallohësh dhe të kujtuon njerëzit që nuk janë ma. Që i ke pasë, t'kallë për të qjevë. Më jepë vullnet që të mos nalëm deri sa ta kemë përme në fundi, ti këndoj vëndi ti. Shkurta nga bëri më të letë për të vazhduar rrugën,
duke pas parasysh prej vendit ku ne vinim, një vend me tradita, me botkuptime, pra fshati mushtisht, cilët sot krenohen gjithë me ta. Për kunder presionit nga pushteti atëshë, për kunder ndjekjeve të këngëve të saj, të koncerteve, të emisioneve televizive, kjo kur nuk u dorëzuar, pa më varësisht qëfar qmimi apo qëfar rreziku do të apretë. Shkurtha ka qenë ma shumë si këngëtar. Shkurtha ka qenë sinonim i lirisë, sinonim i shqiptarisë. Do më thonë ajo me prezentimet e veta, me atë forcen që ka pasë në interpretim, ajo ka bo që njerës janë rritë, janë eduku dhe kanë jetu me atë këngë. Edhe vokali i Shkurtës është shumë i preferuar dhe nga pikpamja profesionale është një vokal që mban mi vetën e saj përgjësi të madhe artistike. Edhe nësi ka konga vetëm 3 nota ose nësi ka konga shumë nota, ajo që dë notë e kërkon prej vetës që më këndu në perfekcion. Tani Shkurtë Fejza me punën e saj, me misionin e saj që po vazhdonte paka shumë figurativisht tingëllonte si një Jeanne d'Arc në krimtarinë e saj, që s'po dorëzohej, që po luftonte. Për çfarë? Për të kënduar Shqip, për të sjell porosin Shqipe, të këngës, të krijimtarisë artistike. Që nga kënga parë, deri të kënga Mora Fjallë, për shemë, po të analizojsh gjitha, dhe bësh një kritik mirë muzikore, këngë të Shkurtës parasysh një program unik kompëtuar, personal. Shkurta është një nga emrat më të fuqishëm të një angazhimi që përkon me rezistencën tonë të përgjithshme për barazi, dinjitet, çlirim dhe në fund edhe shtetëformim. Gjatë periudhës, domethënë kam qenë turnej si fëmijë bashkë me nonën. Edhe më kalon shumë përshtypje që ka shumë njerëz mund me dash edhe me adhuru ashtu, edhe kom vetë e di që mas koncertit të kom pyet tash ti a je Shkurtë Fejza, a je nona jonë. Për plasin nga qdo
të përkundit të dha gji Së dha qumë shpërbesh dhe burëni I e pja besën të mirit edhe miku Mos ja lype, mos ja meran miku Pa e besën sa ban dritë mbi dhe Përplasin nga qdo anë Qumë shtin të mangon e mira nanë Baje besën si që dhe shte lukë Se me besën brojnë të me dhe të pokë Se për besën Moto do gjemë zhari Historin me gjak e shkryj shqiptari Në gathën si të shekuj dhe rruke Brez pas brezi besa e në rëne Baje besën sa ban dritë mbi dhe Faleminderit Radio Televizioni Kosovës. Gabe dena te kalame
Shohen vrikshi pete mali Kacani ke boleti Tanë Kosova me dohet në ty Majte bashk Thank you.
Dua pa përshëndes të zonja në Suzana Gërvala, e cila në kanë dërua, është zonja e kolosit të madhë të kombit Jusuf Gërvala. Do doja të përshëndes të dhe kryetarin e Prishtinës, zoti Përparim Rama, i cili për çdo ditë Prishtinën na bën më të bukur. Faleminderit. Dhe bashkë do të këndojmë këngën Xhamadani Via Via, është Kosova, është Shqipëria. Dhe në meshtin tonë është kompozitori i kësaj këngë. Faleminderit Zef Çoba. Faleminderit shumë që i dhurove kombit një këngë të pavdekshme. Faleminderit. Faleminderit shumë. Yeah!
Trukiga. Duart Trukiga, më e bukur dhe më e madhe. Të bashkuar në jetë, të bashkuar në ardhin e tyre. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Knaqësi për mua. Knaqësi për mua që është një rast dhe është dhe një moment shumë i rëndësishëm në karrierën time. Faleminderit, janë 50 vjetë që kemi kaluar bashkë në ditë të mira dhe të vështira. Faleminderit shumë, ju dua. Faleminderit shumë. Edhe nga 50 vjetë të presim. Do të doja me Duart Trukitje të ftoj për para jush presidenten e Republikës të Kosovës, zonjën Vjosa Osmani Satriu. Ajo ka një përshëndetje si gruaja me gruan, duke respektuar pafundësisht njëra tjetrën dhe një buqet me lule për Shkurte Fejza. Ky vend, ky popull, gjithmonë ka ditur të prodhoj gratë mëdha të fuqishme, të tilla janë këto zonja dhe skenës tani. Duart Trukitja vazhdon. Do doja që kjo mbrëmje e bukur dhe madhështore të përmbyllet vërtet me këto Duart Trukitje të zjarta tuaja. Shumë faleminderit. I një publiku të tërë që ka ditur të dhuroj shumë Duart Trukitje për Shkurte Fejzën për 50 vjetë me radhë. Presidente, faleminderit shumë. Faleminderit për nderin dhe respektin. Faleminderit shumë. Edhe në këngët e mia gjithmonë kam qenë një za që kam pas dëshirë që gruaja kosovare, gruaja shqiptare, të fuqizohet dhe të jetë në vendimarrje. Faleminderit presidente, jemi krenarë me ty, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit e dashur Shkurte Fejza për gjithë këto emocionet bukra që na ke dhuruar dhe në këtë 50 vjetor, uroj të takohemi bashkë në 55, 60 vjetor, 70 vjetor, sepse kënga e saj nuk do vdes asnjëherë. Maestro Valton Beqiri, faleminderit. Orkestra fantastike, faleminderit për emocionet. Faleminderit Valton Beqiri, faleminderit. Faleminderit orkestra. Dje me vajza shumë dhe talentuar, faleminderit shumë. Gjama dani via via, është Kosova, është Shqipnia. Resi zemër qifte lia, o sa e madhe është Shqiptaria. Faleminderit, faleminderit. E përcjellim me Duart Trukitje të madhe